Çfarë po ndodh? Edi Rama i zë zyrën Erion Veliajt. Prej kohës në korridoret e Selisë Rozë përflitet se kryeministri Edi Rama dhe kryetari të Bashkisë Tiranë Erion Veliaj marrëdhëniet janë të ftohta. Shkak për t'i fryrë më tek kësaj teze është dhe fakti se Rama ende nuk e ka konfirmuar Veliajn në detyrë. Kryeministri madje disa ditë më parë refuzoi dhe etikimin që Veliaj i bëri në faqen e tij në Facebook. Dy muaj më parë, kryeministri rëshoi një deklaratë të koduar kur tha se Veliaj do të varet në një nga pemët që mbjell si provë tradhtisë brenda në PS. Por sot nuk dihet se çfarë ka ndodhur, pasi në kohën kur eurodeputeti Knut Fleckenstein dhe delegacioni i PS po mbanin një konferencë para mediave, makina e kryeministrit Edi Rama, siç shihet edhe në foto, është e parkuar tek zyra e kryebashkiakut Erion Veliaj, tek dera e Bashkisë Tiranë. Ende nuk dihet arsyeja e takimit dhe fokusi i takimit, por theksojmë se Rama shkon në zyrën e Veliajt, një lëvizje që ai e kryen në rallë, që prej kohës kur Meta drejtonte parlamentin dhe kryeministri shkonte shpesh herë në zyrën e tij gjatë kohës së çadrës, që Partia Demokratike ngriti në bulevard.